Kështu që unë më nuk e kam atë farëndinjen me kone dashurume, më në t'i kanë. Nuk e paramenej vetën më dashurume të një person. Ta është e mas, më në me po veç drama, do më thonë. Muj me bo veç shfaqi këtë në TikTok, se më dashuru për i menë të muj. Unë nuk e shë t'i kanë që ta mamë mundet më ndosh qësh unë e du. Vetëse këtë rastin e dytë o njerëz, ju e keni pa krejtë se si ka reagu Malsoria këtë rast i dytë, edhe besoj e dini gjithë se Malsoria ka pas pëlqim, 100%. Edhe këtë se më hëdë të nuk kanë Nuk shku na gjonat edhe i nga ndo. kanë ashtu si duhet, për pëlqim ka pas ekstrem shumë, ta të u asiguroj për Zodit. Se duke të gjdo gjoha, kuptën, ta shë jeni ka zgjuar sa me të kërë. Unë jam vetvetja edhe nuk jam e lëndu me njës, thjesht jam zhgëny, po nuk ka rëndësi, adim për mua, se gjdo gjë ka lënë. S'du me di qëllimet ati, ola, u di qëllimet e malësores, u njerës. Unë di qëllimet e malësores, nuk më intereson qëllimet e tjerëve, fare, zero. Unë di qa qëllime shka kjo. Ai me mu e ka fshim. As më së më thoni me i me shëntonin, e as me gunin, se tash pun vjen rosti mi përmend. Edhe shëntoni s'ko nevoj me ma përmend emrin, për rostin që jina prish në dë. Edhe guni besoj që s'ka mund përmend, se e kina kry. Edhe pse sen s'kina pos, vetë se njoftim. Ina ko pëlqim, njoftim, por ju shumë dashurum me njërën i tjetrin. Kaq. U kry gjithë shka, nuk thejna, as për drama me shëntonin, nuk thejna, Ka as me nevojë për gunin se drama, o, Malsore, s'ka nevojë nuk për jena drama, kur po. gjo, edhe kaq. Nuk më me a shpjegu 100 herë. S'ka nevojë për drama, me pashtu. Jo tash kam janis telenovela.